Dega e Vatrës në Posën përkujtoi 149 vjetorin e lindjes patriotit dhe iluministit të madh të nderuar Faik Konica, i cili u lind në Konicë të vilajetit Janinës, aso kohë pjesë e Perandorisë Otomane. Faik Konica mbahet mend si një nga figurat më të shquara të elitës intelektuale shqiptare, i cili qysh në moshën 22 vjeçare spikati si talent në fushën e publicistikës, ku në vitin 1896 publikoi të famshëm revistë periodike Albania më njëherë pasi u vendos në Bruksel të Belgjikës. Qëllimi i publikimit të kësaj reviste ishte për të rritur ndërgjegjësimin patriotik të gjithë aktorit shqiptar kudo që ai jetonte në Shqipëri dhe diasporë, për të promovuar vlerat kulturore dhe historike të Shqipërisë si pjesë e lëvizjes së zgjimit patriotik dhe rilindjes kombëtare në bashkëpunim me intelektual elitar të tjerë si Azdrin Andon Sako Çajupi, Filip Shiroka, Gjergj Fishta, Konstantin Kristovoridi, Timi Mitko dhe shumë patriotë të tjerë, duke mbyllur bashkëpunimin e tij të ngushtë me Fanolin në kohën kur vendosën zhvendosët në Boston të Amerikës në vitin 1909, me ftesë të këtij të fundit për të marrë drejtimin e gazetës Dielli si kryeredaktori i saj, që publikohej nga shoqata politike kulturore Besabes, para rëndësia Federatës Panshqiptare Vatra, duke bërë sekretari përgjithshëm i saj. Në vitin 1911 ai publikoi gazetën Trumpeta e Kruis në qytetin San Luis në Missouri. Rolin e tij në komunitetin shqiptar në Amerikë rrit jashtëzakonisht duke shënduar në një diplomat të mpreta të zhërvjellë, që ndihmonte njohja shumë mirë e 7 gjuhëve të huaj dhe edukimi i tij i lartë në shkollat dhe universitetet më të famshme të botës, duke filluar nga shkolla Njanin, kolegji jezuit në Shkodër, shkolla e mesme e Galatasarajt në Stamboll, Turqisë, në shkollat e Lisje Kahkanskon, Universitetit Dijonit Francë dhe e famshëm Kolegj Francesi Parisit dhe së fundin në të famshëm Award të Bostonit. A ishte mjeshtër i madh i letrave, albanologjisë, lingvistikës, historisë, filologjisë, folklorit, letërsisë, në prozë, poezikës, etarisë, oratorisë dhe diplomacisë e politikës.